por procesi është duke vazhduar dhe procesi identifikimit elektronik në ato qendra votimi në cilat është ndërprer energjia elektrike. Shpresojmë që të rregullohet përpara se të ngryset kur i thon dhe të mos ketë probleme me shikimin. Pasi besoj pajisja e identifikimit elektronik ka pavarësi në punizimin me energji nga rrjeti. Faleminderit. Shihemi përsëri. Kjo ka qenë dalja e parë për median e kreut të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, zotit Celibashi, i cili sqaroi që në kryetherës disa prej problematikave që janë shënuar, pa problematika të theksuara sigurisht, por janë evidentuar dy qendra votimi në Shkodër për shkak të mungesës komisionerëve, për shkak të motit, janë evidentuar pra probleme në Shar, në një qendër votimi procesi po bëhet manualisht, në disa qendra votimi tjera probleme me energjinë elektrike për shkak të kushteve të rënduara atmosferike, ndërsa në një qendër votimi problem është pajisja elektronike, por që teksa ishte duke folur zoti Celibashi mori informacionin se ishte riparuar. Ju është përgjigjur edhe pyetjeve të gazetarëve. Po, ndërkohë shohim zotin Xhemal Bushati, teksa voton kandidati Partisë Demokratike, janë këto momentet e votimit. Je fokusuar tek Bashkia Shkodër në një nga qendrat e votimit. Ta në qasë, ndërkohë që do të kërkoj edhe indirje drejt për drejt me kolegen Klodiana Lala për të në updituar më të e për me informacionet më të fundit që vim për bashkinë në Shkodër dhe për atët qka ka parë për gjithë qëndrimit saj pranë qëndrës së votimit në të cilën ndodhet. Po, Klodi, nuk e di nëse më dëgjon, të përshëndes për sëri, e kaluj linjën të këti, po. Përshëndetje sërish, në ndodhemi në Shkodër. Por në sita në ndodhemi në shkollën Ali Laçaj në Shkodër, në këto momente po voton kandidati i Partisë Demokratike për bashkinë në Shkodrës, zoti Xhemal Bushati. Ajo është paraqitur në qendrën e votimit i shoqëruar nga bashkëshortja, nëna e tij dhe vajza. Në këto momente zoti Bushati është duke votuar, më pas ai do të ketë edhe një deklaratë për media. Zoti Bushati është kandidat i Partisë Demokratike, ndërkohë që në garë për balë ti është Melinda Angoni e Partisë Socialiste dhe ndërkohë dhe kandidati i Koalicionit Shtëpia e Lirisë Bardh Spahia. Pas zonjës Angoni, cila ka votuar më herët, është kandidati i dytë zoti Bushati, ai që shprehu vullnetin e ti me votë. Shkodra është konsideruar bastioni së djathtës, e për këtë arsye vëmendja në këtë qytet për kryetarin e bashkisë është shumë e madhe. Kjo për faktin se duke qenë që ka dy kandidatë që vinë nga njëta forcë, në njëra anë zoti Bushati dhe nga ana tjetër zoti Spahia, sigurisht që interesi në këtë qytet është shumë i lartë, duhet shihet në përfundim të numrimit të votave nëse Shkodra do të mbetet bastion i djathtë apo do të kaloj majtas, sepse duke qenë se ka një përplasje të fortë, megjithatë zoti Bushati konsiderohet një figurë favorite, do duhet shohim se çfarë do të deklarojë ai në momentin që është duke u takuar me mbështetësit e tij. Ka patur këtë qendër në fakt një fluks të konsiderueshëm të votuesve, janë kryesisht ajo çfarë duhet vënë dhe duhet theksuar është që janë kryesisht të moshuarit që kanë ardhur deri më tani. Ku dorë me ona?